Kryeministri grek Mitsotakis tha nga Brukseli se ishte i shkënjyer dhe i ndinjuar nga qëndrimi i qeverisë shqiptare ndaj Fredi Belerit, i cili u arrestua në akuzë se ka ofruar 40.000 lek për 8 vota. Gjatë një konference për shtyp, shefi i qeverisë greke i ka dërguar një mesazh Tiranës dhe qeverisë Rama. Pata rastin t'i formoj homologët e mi për edhe që pëndodh sot në Shqipëri me rastin e kryebashkiaku të zgjedhur Timarës dhe të shpresh gënjimin, indignatën time për faktin se një kryetar i zgjedhur, në fakt, arestohet 2 ditë pas zgjedhjes së tij dhe ndodhet në burg, për ne, me dispozita të dyshimta procedurale. Kryeministri grek ka paralajmëruar se nëse nuk ka një zgjidhje të shpejtë, do të ketë një element të vlerësimit grek të zhvillimit evropian të vendit tonë. Unë e konsideroj si një goditje për shtetin e së drejtës dhe për përpjekjet e Shqipërisë për të respektuar të drejtat evropiane. Pres që kjo çështje të zgjidhet shumë shpejt. Duke ju drejtuar qeverisë Rama, kryeministri bëri të qartë se çështja e Belerit nuk është një çështje që Greqia do ta kalojë pa u ndier. Unë respektoj absolutisht ndarjen e pushteteve, dua të jem shumë i qartë për këtë, por nga ana tjetër nuk është një çështje që do ta lë të shkojë kështu, pa pasur një reagim nga Greqia. Pavarësisht hetimeve të nisur andaj tij, Fredi Beleri mori Bashkinë e Himarës me 19 vota diferencë përballë kandidatit socialist Jorgo Goro, i cili vazhdon të drejtoj për shkak se sfidanti i ti ndodhet në qeli dhe humbi betimin gjatë ceremonisë së konstituimit të këshillit bashkiak.